Jam shumë krenar për gjithë skuadrën tonë, për gjithë çunat që kanë kaluar gjithë verën. Diçka që një verë me plot papritura. Kemi pasur qershor korrik me shi, pastaj kemi pas një stin me 40 gradë, pastaj kemi pasur një ditë shin ditë diell, po fakti që gjithë pushimeve kemi qenë kryet punë dhe fakti që volumi më i madh që ka qenë pjesa masive e mureve mbajtëse, mureve ndarëse, e gjithë hapësirës edhe shtratit rrugës, gjithë kolektorët që pastaj çojnë urat e bardha i sistemojnë në një lagje që ka qenë një lagje as fark, as sauk, as njësia 2, as njësit rurale, është një gjë jashtëzakonisht e madhe. Mbaj mend kemi qenë me Florin këtu gjatë fushatës, dhe një nga angazhimet ka qenë që brenda këtij mandati ne do punojmë sidomos në ato që quhen zona no man's land, pra zona e askujt, pra një zonë kufitare mes Dajtit edhe njësis 4, një zonë kufitare mes Shkozës dhe njësis 1, një zonë kufitare mes Farkës edhe Saukut. Kështu që këtu jemi eksaktësisht duke qepur periferit me lagjet kryesore të Tiranës. Pra njësia 2 takohet me Farkën e me Lundrën dhe ndërkohë një pjesë e madhe e trafikut që dilte në rrugët e Elbasanit, një pjesë e madhe e trafikut që dilte ke sanatoriumi dhe që ngushton të atë rrugë edhe për ambulancat dhe për nevojat spitalore, tani fare mirë mund të përdori këtë rrugë paralele që lidh një lagje me njerëz jashtëzakonisht punëtorë. Qoftë se shikon gjithë ndërtimet që janë bërë këtu, qartas janë njerëz që kanë sakrifikuar, që kanë kursyer, që kanë përdorur lekte emigracionit, disa herë kanë ndërtuar me stil, disa herë me improvizim, por kur vjen urbanizimi, është një lajm i mirë për të gjithë. Edhe ardhja e urbanizimit, jo vetëm e rrugës, por edhe ndriçimit dhe kanalizimeve, e sjell këtë lagje ose e qep këtë lagje me stofin edhe pëlhurën e madhe të Tiranës. Ndaj dua që të vazhdojmë të paktën derisa të fillojë stina e shirave me marsh të pestë, edhe me intensitet maksimal për të kapur sa më shumë ditë edhe volum pune me kotë mirë, që pastaj gjatë shirave të kemi mundësi që themi një tjetër rrugë ku nuk të prekë më baltë dhe një tjetër lagje ku lëviz komunikimi dhe i shtritur vlera pronës. Sot kemi një situatë ku vlera pronës Tiranë shtritur mbi 3 herë në disa lagje. Po sidomos në ato lagje që për herë të parë urbanizohen, aty është edhe kolpoja më e madhe rritjes së vlerës pronës. Ndaj dhe me zi presi pasi të shoh se si përfundon kjo rrugë me cilësi, të shohim pak të si lvizin çmimet. Edhe fakti që çdo cep i qytetit i rritet vlera pronës aty ku hyn bashkia dhe aty ku hyn investimet, është një inkurajim për të vazhduar në këtë mënyrë. Ndaj dhe dua që ky mandat jetë vërtet mandati i rrugicave që kërkojnë diell, i cepave, i kapilarëve të vegjël, pra kemi bërë sheshet kryesore, kemi bërë arteriet edhe venat e qytetit, por tani duhet futemi cepem cep çdo lagje. Kemi shumë durim, nuk ja përtojmë punës, edhe kemi mësuar që vetëm puna na çon përpara. Gjithë logjet edhe llafet edhe intrigat edhe banalitetet e politikës ditës nuk pin ujë. Kur vjen puna tek jetesa në komunitet, rruga, ndriçimi, shkolla, kopshti i çerdha janë ato që vërtet bëjnë transformimin cilësor të jetës. Kështu që Flor, unë vërtet do shkoj edhe në disa lagje të tjera, po për ju që jeni të lagjes, do duhet që të vazhdoni këtë intensitet, edhe të keni një komunikim edhe një ndërmjetësim me banorët. Duhet t'i falenderoj të gjithë banorët e rrugës Grigor Cilka për bashkëpunimin, ka qenë një nga zonat më model, kanë pranuar më njëherë të tërheqin avllit, kanë pranuar të tërheqin portat edhe kangjellat. Ne jemi përgatitur që të bëjmë edhe mure dekorative, edhe kangjella shumë estetike, edhe gjithmonë në vëbuzën nga, sepse kur vim herën e parë, njerëzit thonë shpia, shpia, shpia. Kur kthehemi tek po njëti vend pasi ka mbaruar investimi, të njëjtave ndërtesave ju referohen vila, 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 vila. Do thotë që është e njëjta hapësirë, po diferenca nga shpia në vil, pra nga një vend ku vetëm flet, në një vend që ti vërtet krenohesh për cilësi edhe për standard jetese, e bën fakt urbanizimi. Kështu që dua t'i falenderoj me zemër gjithë banorët, shpreh edhe nga ana ime që jo vetëm që e mbajtën premtimin kohë rekord, por dhe ata në kohë rekord në përgjigjen me dashamirësinë edhe me mirëkuptimin. Kështu ju falenderoj me gjithë zemër, ju uroj shumë sukses.